Sepse ka lujt lojën e saj personale, pavarësisht se ishte e lidhur me mua. Patjetër. Dhe kam thënë gjithë kohës këtu që ajo është shumë e fortë. Ajo i del ballë gjës, flet vet, e argumenton vet, edhe kur bie, ngrehet vet, pavarësisht se jemi bashkë. Më kupton që mbajmë njëri tjetrin normale se dihet Pa tjetër, se nuk e kam menduar kurrë që ju, do me thënë, as më shkon nëpër mend gjërat aludime që kanë Po lere më tani ato, se t'ishte për të bo lojë, o Gret, t'ishte për të bo lojë, dija unë ça bëja. Edhe e rrotulloja gjën që ta ulja dhe këtë gocë, e kupton? Edhe ta shkatërroja edhe gjithë gjën time ça mund të ishte jashtë, vetëm për të bo lojë. Dakord? Unë e kuptoj shumë mirë. E kupton që ça po them? Që ajo është fut me një vorbull që tani nuk, do me thonë, është do s'do kështu është ndërtuar loja e vet. A do ta them sinqerisht? Mua nuk më vjen mirë, normalisht se. O Gret, a do ta them sinqerisht? Që unë ta vazhdosha të krijosha një sistem tjetër loje. Vetëm që t'isha i pari dhe më i forti këtu te kjo lojë, unë përdorja kartën e dashurisë. O O Gret, po nuk e bëj kurrë. Po, atë që tha Mateo. Atë që thotë Mateo, pra. Po, po e përdorsha më. Ça do më thush? Ça do më thush? Ça do më thush më shumë? Ça do më thush më shumë se sa më ke thënë? Të njëjtën gjë do thush. U dashurove me 33 vjeçaren, ke lënë gruan, ke lënë kalam. Po të njëjta gjëra që m'i kanë thënë dhe unë s'e kam bërë. Po. Po si mund ta bëja? Nuk bëhet sepse Dhe ajo në një moment të tillë do ndinte shumë keq, po. edhe do shkëpuste komplet. Atë s'e dim, shkëputet, shkëputet, po, do po ça marr unë, po ça marr unë. Ajo ndjen këtë gjën që ti thua, ajo shkëputet. E kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. Po e di ça ndodh? E di ça ndodh? Përçahet gjëja, dihet ajo jo, jo, që shkëputet. Nuk përçahet gjëja, unë po them e di ça ndodh. Po ta luaja këtë këtë kartë, po të them dhe një, po ta luaja këtë kartë, po nuk e kupton njeri që po e luaj, unë po ta them. Po. Se unë di ta bëj shumë mirë atë gjënë që po. duket e vërtetë. Siç po siç po e bëjnë këta, që u po. dashurun për 3 ditë gjithë. Gjithë më paskan qenë keq për dashni. E di që do ndodhte, ta them unë. Unë do ngrihesha, se do thoshin njeriu o vlla ra n'dashni, o vlla ç'ske ça i bën. Kjo, në qoftë se do përçahesh, do thoshin kjo kjo e përdori sa e përdori, tani i hiku. E kupton, unë këtë gjë nuk e bëj kurrë. Nuk e di, e shoh pak ndryshe unë këndvështrimin tim, do ngrije. Nuk e bëj kurrë. Edhe mund të merrje për shumë poshtë. Po ja ku e kemi. Sepse realisht publiku nuk do këto situatat. Po, nuk i do këto situatat. Nuk i do, po ja ndodhi, mo ça bëhet? Po pra, po atëherë do paragjykohesh. Po, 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 pse, po pse s'jam paragjykuar? Patjetër, ama nuk keni kalu po, kurrë limite. Po pa e bërë më, o Gret, pa e bërë, po pra, pa e bërë, hipoteza. E po, hipoteza, e, këtë po them, pa e bërë, pa e bërë, po të them dhe njëherë jam paragjyku ma, ma keq. Po po ta bëjsha. Sipas meje do ishe më keq me të thënë drejtën.